do të marrë dhurat 200 hektar. Top, de i para 3 ditë shta than, janë 80. Dje, zonja Balluku tha janë 200. Me një aferë pra, prej të paktën 4 miliard dolar trull. Me një aferë në cilën, Rama Olsi dhe Vučići e Bogoljubi dhe Nebojša, si quta i tjetri, marrin të paktën se cilin nga 3-400 minimumi 3-400 milion euro. Në një aferë në cilën çdo shqiptar do paguaj të paktën 1000 dollar për ndërtim në portit të ri. Të paktën 1000 dollar, i cili kushton 2 miliard dollar. Në një aferë në të cilën i grabisni shqiptarëve pasurinë absolute publike më të madhe që kanë sot dhe që kanë patur ndonjëherë. Çfarë keni ju me Europën, morë? Po ju vetëm me Europën s'keni asgjë. Si ka mundësi, morë? Ça u lidh ju me Europën, am topë jo? Ju jeni për tu, ju jeni që të gjithë për exil. Ju jeni të gjithë për exil, po jo në Europë. Uluni, uluta. Për exil në mbretrin e vjedhjes, mbretrin e korupcionit, mbretrin e drogës, mbretrin e krimit.